Estetika e bukura kanë qenë gjithmonë të lidhura ngutësisht me të. Adelina është një vajzë e re e cila merret me punimet handmade në teknikën makram. Ndërsa prej 3 vitesh tashmë, këtë pasion e ka kthyer edhe në profesion. Vitet e fundit punimet e dorës janë kthyer gjithmonë më në qendër të vëmendjes, ndërsa janë pikërisht të rinjt ata të cilët po e vendosin fokusin te këto punime, duke i shndërruar edhe në punë me kohë të plot. Prej disa vitesh, edhe Adelina i është përkushtuar punimeve të dorës në teknikën makram. Gjithçka nisi për shkak të mbesës sime, dëshira e madhe që kisha për t'i dhuruar diçka të bërë nga unë. Nisi me një lisharse, më pas u zhvillua dhe në shkollë duke bërë fustane dhe kështu ajo pasioni u kthye edhe në punë në përditshmëri, mund të them. Çanta, bijou, dekore zbukuruese, veshje, por edhe interiore eksterior janë vetëm disa nga larmishmëria e punimeve të saj. Është për të qeshur, por i mësojmë nga gabimet që bëjmë. Domethënë një nyje që mund të jetë lidhur gabim, zbulojmë një thurje të re. Duke qenë se kjo e gjitha varet nga nyjet që ne krijojmë, dhe kështu arrisim në modele të reja, shpesh herë jemi frymzuar dhe nga foto të fustaneve të përditshmërisë dhe mundohemi t'i sjellim në thurje. Por cilat janë disa nga vështirësitë me të cilat përballet Adelina? Vështirësinë më të madhe e kemi tek idetë e reja, pasi është e njëjta nyje, e njëjta teknikë dhe pak a shumë në syrin e thjesht ata ngjajnë të gjitha njësoj. Arti e ëndjes, si Penelopa e lashtësisë, vijon të thurë ëndra të bukura.